Që të ketë, që të, që është, ja, po më keqpërdoret rryma, ja është ora e keqe, që i keni nxitë në rrugë, se ajo orë në rrugë mund po mund keqpërdoret qysh do, nuk merr masa, asnjë masë kur të me orë që 7 vjetë që po i kanë bërë. Apet prapë po më shku e dje, po më bo kërkesë e pa dje, nuk kanë orë asnjë njeri, nuk orë, kjo është hajnie e dyfisht, është hajnie qeverisë tonë, mas pari që ja kemi dhënë këtë votë, që u hrija të brezoti pa evro më zelov se komunist, një njeri komunista, me presidenta, me kryeministër, me krejt të komunistëm është. Këtu nuk ka rregull, nuk ka ligj. Nuk e di, unë punoj, unë punoj pastrim qytetit, Prishtinë si do. 500 euro e kom rrogën komplet, në 425 është fiksja, 500 euro e kom rrogën. Qysh me dalë me, qa me hongër unë? E kom kreditin, rrymën, edhe me mirë pa hongër, qa me bukë? Kjo shtet është shumë i poshtër, shtet pasiv është. Fale, edhe që komentoni pjesëmarrjen e ulët sot që është, nuk ka që nuk kanë dalë edhe atë qytetar. Qysh? Nuk ka nuk kanë dalë edhe atë qytetar në protestë. Po nuk e di, unë ftoj gjithë qytetarët me dalë në këtë protestë. Kundër këtij kësaj qeverie dhe kundër këtij kekut, edhe edhe kësaj qeverie që po na qeveris. Kundër kësaj, kjo vetë një qeveri kriminale për popull të vet. Jo me me çu popullin përpara, po kriminale o kjo. Ligj jo, rregull jo, shtet jo. Çfarë dojmë na? Na dojmë ligj, dojmë një rregull në shtet tonin.